informacion deri tani se për sa persona të vrarë bëhet fjalë dhe çfarë komësie janë këta persona të vrarë? Tre persona zyrtarisht do të janë të vrarë, edhe pse ministri Gjilaj Shvesta në konferencën për media la të nënkuptohet që dyshohet që mund të jetë numri më i madh i tyre. Të gjetur trupa, trupi i fundit është gjetur sot. Pra tre persona janë në morgun e Kosovës. Kryeministri ka folur për 30 persona. Nga këta tre janë vrarë, 6 janë kapur. Po 21 tjerë, ku shkuan? 6 tjerë po dyshohet që janë të plagosur në Serbi. Gjenden, kanë dyshimet janë që gjatë sulmit i kanë përdorur automjetet e blinduara për të fshehur dhe për të larguar nga manastire. Ishte i rrethuar manastiri. Ashtu tha në fillim dhe pastaj ashtu e kanë deklaruar dhe në konferencën për media. Ka shumë pikë pyetje rreth këtij aksioni dhe si ka përfunduar që të ikin nëse ka qeni rrethuar, siç e kam përmendur në konferencën për media.